Po të shohësh dhe në studimin e vizibilitetit të Tiranës, të ardhurat që ky zotria do merrte ishin dy momente. Prodhimi i energjisë sot ky, ricikli i materialeve, edhe kjo 29 euro është i pamshëm për tonë. Tani, askush nuk flet që Lali Eri ka bërë me detyrim të gjithë kompanitë e ndërtimit në Tiranë, të gjitha gropat që hapen në E thash pak më parë, Brisi. E thash pak më parë. Të shkojnë, jo ne zemë, nuk është për ne kjo, Jo, jo, është për opozitën e vërtetë, e preka, e preka si që është dhe është thirrur dhe kryetari i shoqatës Jo, së ndërtuesve. Po. Shi çfarë ndodh në gjithë këtë gjë. Gropa më e vogël për ndërtime deri në 7 kate është 30.000 euro. Po. Tani ndërtimi 7 katësh në Tiranë e dim që rrallë gjejmë. Kurse gropat e tjera shkojnë deri në 150.000 euro. Te ky zotria se kishte fare, as studim fizibiliteti, as shteti s'ka hyrë në marrëdhënie dhe ky vazhdon i jep Lali Eri jep dhe një monopol ti po me firmën e vet. Që Lali Eri këtë kontratë s'e ka kaluar as në vendim të Këshillit Bashkiak dhe as në gjë. Po, pa. Dhe Lali Eri rri atje dhe merret me gondukon ai se kam spakun on thot. Ai dhe realisht po na del që e ka spakun ai.